Vjen protesta dhe bllokimi i rrugës për në termocentralin dhe deponin Oslo Mes. Një grup qytetarësh mes tyre dhe ish kandidati i pavarur për kryetar komune Fatmir Limani, ditë me radhë vjojnë të qëndrojnë tek tende vendosur për rreth rrugës që të çon tek termocentrali Oslo Mes. Siç ka potencuar edhe vet Limani në deklarat për televizionin Uskana, a i fajnë për gjithë këtë katrahur, ja hes udhëhecisë termocentralit të cilët si pas ti, kanë lejuar që të huthen beturina dhe të krijohen deponi ilegale, cila është edhe në kundërshtim me ligjet shtetërore. Është tentuar, thot Limani, që të futet thënë gjill për në Oslo Me, por qytetarët kanë parandaluar. Thënë drejten, ka patur përpjekje që transporti ose furnizimi me qymyr, me thënë gjill, të bëhet dhe janë bërë përpjekje telefonatat pa numër të në njërë që të i lejojmë të hynë, sepse ata janë furnizusit me thënë gjill me lanë të partë të termocentralit të Oslo Mes. Ndërko që ne i kemi zbrapsur pa i kundërshtuar me ashpërsi, por duke u përpjekur që njërë me mirësilje ato të kuptojnë se arsyeja kryesore që ne jemi në këtë vend është termocentrali në të rast dhe mund duket si paradoksale, por është termocentrali fajtori më i madh në raport me komunën ose ndërmarrjen komunale komunalit. Deri në përfundim të afatit, cilit në Thojza e kanë gjoja si marveshje bashkësit vendore me organit komunale që i bie deri në datë 25, kur edhe skadon afati që i është dhënë leje komunës të deponoj beturina këtu. Dhe nga i moment, sërish unë mendoj se këtë fat do të duhet të marë Ministria e Ekologjisë, cila është kompetente dhe përgjegjëse në këtë situatë, sepse ingerencat për deponi janë në qeveri dhe nuk janë në komunë. Protesta do të vijojë deri më datë 25, ditë kjo që përkon me mbarimin e afatit 15 ditor të dhënë nga bashkësitë lokale për deponimin e mbeturinave në termocentralin e Oslo Mes. Redaksia e televizionit Uskana tentoi që të bie në kontakt edhe me drejtorin e termocentralit për të pyetur se edhe sa ka deponim të thëngjillit termocentrali për të vazhduar me punë, por në numrin e tij të telefonit u paraqit dikush dhe tha se ai nuk është drejtori termocentralit. Edhe pse në të njëjtin numër, në rrjetin e komunikimit Viber, qëndron fotografia e drejtorit.